السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 11 غزة تندر وراء مفرح. اللهم رشا من القرآن في سنكت وما أصابكم من مصيبة إلا بما كسبت أيديكم. Zofat këtë si që i godet juve, ju godet si rezultat i asaj që fitoni me duar të juaja. Kjo është regull kuranor, të cilën regull Allahu i madhreshëm e përsërit Kur'an në shumë ajete. Dhe të gjitha momentet e situatave të pa dëshirueshme, të pa lakmueshme, të pa favorshme, i ndëlidh me veprimet tona, me angazhimet tona, si rezultat i asaj që e bëjmë ne, si fryt i asaj që e mbjellim ne. Kjo është një çështje që fatkesisht ne hoxhallarët shumë herë e masa e gjëre, por mos flasim pastaj për politikanët e të tjerët, harrojmë në situatat jashtëzakonshme, në fatkeqësi të mëdha, të ndëlidhim këtë që na ndodh me atë që e bëjmë vetë. Dhe zakonisht mundohemi të ndëlidhim me gjëra materiale. Dhe kjo është pjesë, normalisht Allahu i madhreshëm, edhe ndëshkimet e veta kur i qënë në përmes ligjeve që ai ka kriju në gjithësi, në përmes ligjeve materiale. Sikur se tani, Allahu i madhreshëm e qënë virusin që me 8 muaj njerëzit infektohen, por shkaku kryesor që vjen edhe përhapet një virus, provohet fillimisht ai virusi, pastaj edhe përhapet tek njerëzit, janë punët tona, janë gabimet tona, janë mëkatet tona. Edhe pse Allahu i madhreshëm Kur'an thot, kur e përmend këtë fakt, këtë rregull, وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرَ, dhe pësa Allahu shumë falë. Dhe thot, nuk na vineve tërmetet, e as zjarët e mdha, e as smungjet gjitëse, epidemike, që që është tash kjo rast, përveç se si rezultat i ndëshkimit të vogër të Zotit ndaj nesh, që da vetëdijsohemi edhe të rikthejmë raportin e robëris ton dhe Allahut fuqiplon dhe krijuesit dhe mbretit absolut. Ateistët, agnostikët nuk duan të pranojnë një fakt të tillë. Ata bile edhe tallen me besimtarët, të cilët mundohen që të gjitha situatat e këtilla të lidhin pasojen me shkakun. Dhe në aspektin fetar kuranor të uavejnë të qartë njerëzve se kjo pasoj e këtyre ndëshimeve është i rezultat i dekadencës morale, i imoralitetit përhapur të kënjerëzit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, idha fesha fil qom, nëse në një popull përhapet imoraliteti, zinaja, madhënjet intime, pa kontroluara, pa kurorë, gjëra që sot na gjithë i shohim, që janë bërë standarde fatkesish në jetën e popujve tonë. Fesha fihim u të taun u lë emrad, përhapen tek ata njerës smundja epidemike dhe smundja që s'kanë qenë njohura në popujt e mëherëshme. Dhe na vazhdimisht po jemi dëshmitar të shumë smundjeve që na shfaqen. Normalisht, si pas mjekve 70 vitet e fundit, kemi pas smundje me përmasa pandemike dhe epidemike si që kjo e fundit. Dhe kjo është dëshmi asaj që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjëja që paraqiten zinaja, imoraliteti, paraqiten smundje që s'kanë qenë njohura më herët. Ky virus ka qenë njohur më herët. Tani është bojë njohur. Muslimanët e parë, kur kishin këshilloj situatash dhe fatkesish, këshilloheshin nga Zotit Dhul Gjelal edhe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ata do thot të pendohen tek Zotit, kërkojnë falje për mëkatet e tyre
dhe të korrigjojnë gjendjen e tyre. Dhe kjo do të ishte mënyra më e saktë, më e mirë që Allahu i Madhëshëm të largon këto situatë dhe këto fatkeqësi. Për besimtarët është shumë e dhëmshme, shumë pikëlluese, shumë shqetësueshe që të mshiren xhamiat dhe të mshiret qabja dhe ata të mos arrin të adhurojnë Allahun në shtëpinë e Zotit, në qabe, e të mos falin namaz në xhamiat e Zotit, e mos falin gjuma, si që janë marrë vendime, do dhe atje dhe këtu të shtetet e ndryshme në botë. Dhe këtë kjo është alarmante. Na detyron neve që të pendohemi sinqerisht, të kthehemi te Zoti, të braktisim mëkatet, të gjitha, të mëdhajat dhe të voglat. Khalli dhunube saghira wa kebira dhe ketuka, lëri mëkatet, mëdhajat dhe të voglat. Kjo është devotshmëria. Wamshi dhe ecë, sikurse ecë njeriu mbi tokën ku ka plot gjemba dhe thera. Kështu edhe besimtari duhet që të pendohet për mëkatet e tija të mëdhajat dhe të voglat. Duke filluar që nga mos besimin Zot dhe refuzimin madhnisë të ti, e mendje madhësia kashi ti dhe vendimeve dhe fuqisë absolute të ti. Sot njerëzit i fregohen një virusi që nuk e shohin me sy, i duhet mikroskopi veçantë për ta pa atë, e nuk i fregohen Allahut krijuesit të gjithësisë, qiellit dhe tokës, dhe i cili në formë të përsosur e ka krijuar këtë gjithësi dhe funksionon këtë gjithësi në formën më të përsosur të mundshme. Andaj, të braktisin rebelimin ndaj Zotit dhe mos nënshtrimin urnave, udhëzimeve dhe kufizimeve që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Duke filluar që muslimanët të cilët nuk e falin namazin, e deri te ai i cili gënjen e mashtron njerëzit, e ai i cili jipet pas alkoholit e zinas, e ai që ushqehet me fajt e kamat, e ai që ngobarkun me pasuri të vjedhur dhe haram. Këto janë mëkate që fatkesisht gjithna jemi dëshmitar se ato janë të përhapura në mënyrë maksimale, shumë të përhapura në mesin e njerëzve, në mesin e popullit, në mesin e pushtetarëve, në mesin e akademikëve, intelektualëve, fatkesisht në mesin edhe njerëzve që duhet të qenë shembull dhe model i ndershmërisë dhe moralit. Andaj një pendim i vërtet dhe i sinqert është i masi i rëndësishëm të gjithë një nga një, burra dhe gra, fëmijë dhe pleq, besimtar të devotshëm edhe besimtar të përfaqësor, të gjithë në vetvetë ju pendohuni te Allahu, jepni besë të re Allahut, o Zot, na i te kalo këtë ndëshkim edhe largona këtë hidhrim të andin për nesh, mos na sprovo me ndëshkim edhe nime që s'mund t'i bartim edhe s'mund t'i dorim. Këthe e jetën normale në vendet tona, do të mundohemi, do të përpiqemi, t'japim besën, garantim se do të vojmi ma të mirë sa kemi qenë, do të mundohemi t'i përmbahemi disa udhëzimeve tuja e të largohemi për veprimeve që sillin hidhrimin dhe ndëshkimin tantë. Kështu kam vepruar besimtarë në kaluarën, kështu duhet vepruar edhe ne e sot, dhe në këtë formë vetëm ka mundësi ne fitojmë krenarinë e Allahut dhe të fitojmë mbulimin e mëkateve tona, e të fitojmë mëshirën për ti, e amnestionin nga ai dhe zëvendësimin e gjendjes së keqe me gjendjen e mirë, zëvendësimin e frikës me siguri, zëvendësimin e smundjes me shëndet, zëvendësimin e varfërisë me pasuri, zëvendësimin e shqetësimit me rahati. Të dashë o vëzër, s'kemi ku ikim nga Allahu, e as nga vendimi i ti, e as nga ndëshkimi i ti, e as nga mlefi dhe hidrimi i ti. O Zot, nëse te nuk e hidruar për nesh, ne nuk brengosim i pra që në ndodhë. Synimi jonë,
qëllimi jonë është fitojmë kënaqësinë tënde. Dhe jemi të bindu se atëherë kur e fitojmë kënaqësinë tënde, atëherë na kapton mëshira jote, bekimet e tuja dhe bereqetet nga prej teje. Edhe këtë të shija dhe fatkesi në largohen. O Allah, na mëso të pendohemi sinqerisht tek ti, na i fal gabimet dhe mangësit, na i pastro zemrat tona, largo prej tyre prej zemrave tona mendje madhësinë, arrogancën, rebelimin, mos njohen tënde dhe mos përulen para teje. O Zot, ne jemi robër të dobët tu, dhe dim se pa ty, asgjë s'mund të bëhet e mirë në këtë botë, dhe asë një vështirësi s'mund të largëjmë. Andaj të lutemi sinqerisht nga thellësia e shpirtit dhe zemrës, largoj këtë fatkeqësi për nesh, në ruajt mos na vinë e të bëhen bela e madhe që s'mund të kalenë. O Zot, këtë kjo që ka ndodhë, për ty është pak edhe e letë, mund të ndryshësh, e të largësh me një kun, feje kun, bëhë dhe bëhë. O Zot, largo këtë fatkesi e këtë qesim për hatër të adhurimeve të sinqerta që bëjmë për ty. Pastaj, për shkak të pranisë njerëzve pleqve të devotshëm, e nanave të devotshme, e fëmijëve që s'kanë mëkate dhe gabime, e kafshëve që nuk bëjnë mëkate dhe nuk gabojnë. O Zot, lutim sinqerisht nga thellësia e shpirtit dhe zemrave tona, na ruaj nga këto fshija, largoj për nesh, mos në ndëshko me këto fshija, na mundëso të pendohemi sinqerisht, të adhurojmë sinqerisht, të nëshrohemi sinqerisht, të adhurojmë sinqerisht, të lutemi sinqerisht, të duam sinqerisht, ta kemi frikën sinqerisht, të shpresojmë ty sinqerisht dhe ta dim se vetëm me ty dhe vetëm me ty çdo e keq që largohet edhe çdo e mirë na vjen. Andaj të dashur vëllezër të mirë, të pendohemi sinqerisht te Allahu, t'i kthehemi Allahut, të pendohemi për gabimet tona, të adhurojmë Allahun dhe të jemi të bindur se shumë shpejt ndryshohet kjo gjendje, ashtu siç na erdhi kjo gjendje në befasi pa prit pa